Dita e dytë e konferencës së mini Schengenit të Ballkanit për kryeministrin Edi Rama dhe homologun e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, si dhe për dy presidentët Aleksandar Vučić dhe Milo Đukanović nisi në Durrës. Herët në mëngjes, katër liderët e Ballkanit pan nga afër dëmet e shkaktuara nga tërmeti shkatërrimtar përgjatë bregdetit. Më pas ata vizituan banorët e prekur nga tragjedia e 26 nëntorit, të vendosur përkohësisht në një nga hotelet në Gole. Mbrëmjen e të premtes, liderët e rajonit të Ballkanit ndoqën koncertin "Ti nuk do të jesh kur vetëm", të ardhurat e të cilit në shifrën e 58 milion lekëve do të shkojnë për ndërtimin e zonave të prekura nga tërmeti.